Gjan, besoj nuk ka bërë emailin, apo jo? Si jeni? Qërë pikun keqë. Si jeni? Mirë, si, kaloni. Mirë, falim derit, jo? Punët mirë. Nga shpia mirë. Në puna, të ku ishë? Po këtu jemi, këtu. Në radio trevën në Pop Sugar në mes të blogut. Ok, Tuna. Sot edhe Genda është veshur a la Gangsta Girl. Edhe të shkon shumë. Jeni me pakur gjumë. Kjo jetë e natës, ka ishë shfrenuar që ju bëni. Disa ju kanë zili, disa thonë që hamosa jetë natë në rrugaqër. Ose në është fjallë rrugë kjo. Eshe që unë bëja të qekinin. Ma kurse unë shoqërat edhe artistët ma leket edhe shpi. Do më thonë Genta paguat për çekinet që bën në klabet. Me klerin Genta paguat shumë euro. Po sa shkon shumë ai një çekini në klabet shqiptare me një personazh si Genta Gjalpi. Tani është që erdhi edhe kjo ditë. Mirë. I nxjerim 2-3 roga kështu, një check-in, dojnë check-in. Një check-in atje. Bravo, bravo. Nga Genda Gjalpi, një kemi bërë bashkë të dy sot, se e parë njërë janë të dy nga Korça. E, unë jam nga fshati. Nga një fshati Korçës. Por që Korçës, shuhet, va? E dyta, rrinë nga gjithë kohës, do një gjithë kohës, jo, se kanë shtëpi dhe këto, kanë dhe familje. Nuk të fedhe bashkë. Por që është... Jeni në një lagje. Shikoti, janë gjithë gjithë kohës bashkë, një lagjë bashkë, pushimet i bëjmë bashkë, punën për një pjesë të mirës... Jo, pushime të mirës e të rëngenda, fakt. Për mërë me vete? E mërë gjendë me vete. Një pjesë të punës të bëjmë bashkë, dhe kështu thamë, me që janë dhe miqë, ti bashkojmë sot dhe të flasim pak për showbizin, të flasim pak për karrierën e dy tëftuarve bërtinë e sot me... Dhe do bëjmë pak të ashtë e me Genta, kështu, shtërëmbëron sërët dhe thot që karriere. Por e kisha për Gjani sot. Gjani, ta mbash për shëndet. Tanim, e të njështë pak me Gjani, një si menager VIP-ash. Tanim, ti se rëmë pak u vlikon, qëfar VIP-ash menagjon ti, sepse do të njën VIP-at të tjepë është në si që... Njën menager të tjerë VIP-ash, ti që shfaton shoshi, po dhjetë kë menagjon është buta, letri. Kë menagjon Gjani? Kjo pjesa e menager VIP-ash është pak këtë mëndë që i bjesh kurt kërë e nëzirë në përportale. Ideja është që unë jam tjesh uralist e një artisti me klabin edhe bëjnë urën në ndërmjetin që është mi diskën thalë marë pagesat, marë data. Do me dhe nuk është e janë të përsektuar cilët artist menagjon? Më përpara kam pasur në artisti kam vrenë menagjuar vetë. Tani nuk kam interes sepse për momentin jam duke punuar si drejtor artistik në dy klabin tira. Edhe përveç kësaj nuk kam interesit me vetë me një artist sepse i bishtu më kohën vetë me një artist. Kështë që marë e demi me gjithë, lek me të gjithë. Lek me të gjithë. Klabeve u dash ka drejtor artistik? Po. Au, pas ka artë në klab? Po me se duket, pas ka artë në klab. Kështë me DJ në program. Interesante, do më thënë nuk ka një VIP aktualisht që ti menagjon që e orienton se qëfar duke të bëjt konkretisht. Jo, për momentin jo, po, thashtë që për portale i bjesh kush në atë pjesë e menagje VIP. A bën Gjani dhe Miga jetë të shturur, të pasur, të kemi parë rrugët e blokut me makinat shtrejnda, super lux. Do më thënë në portale, po të bësh një Google search Gjani dhe Miga, titullët janë Gjani dhe Miga, bosi shqiptar, lek pa funa, sërë pa këtë pjesë të me. Ajo intervista që ishte me makinë të bukur në blok, makinë e kroa bosh që rrath pa. Se me thamë duhet makinë, duhet makinë, thaj bukur që tarë atë, dhe rrasës të ishte që nodi. Sa ma afrë mikrofonë, thaj një që i nuk e theme atë pjallë. Edhe ideja është që isha për të shkuar diku, kisha një event timin, edhe rastisi që ishte një gazetare në blog, edhe o, Gjani qëndro, tha se më dojsh për diçka urgjente, më tha që ka ndodhur. Ka jo i këthejmë prapun për balë një lojgjë këtu, edhe thish filmim direkt edhe i tha, jeni një intervjist e mi lajrë, se që më të regonte, pasaj ka forë budali që është e kam thë një, më përqeni makinat pak sportive, ato që janë pak kabiole. Se si mund jetë pak kabiole ma dina, vetë mure. Po mirë kisha emocione nga kamera, ndo është ta. Kisha emocione, po se po budali që është të mirë, ashtu desh sa isho të gjithë të flistin, pastaj që Gjani është i pasur, ashtu vërte Gjani i pasur, apo të tregojsh modest. Është bosti që laga agentën me shampanjë, shumë e hotë. Do të komentojnë dhe paka të pjesën, por sa e largë ti të veqë të shkuar në përtale është jetë a Gjanit?
sa larg. Do të thonë për sa i përket shifrës Xhanit e Mika Super Bowl. Ja, ka lidhje fare. Tani çfarë bën Xhani realisht? Jam shumë, do të thonë për pjesën e bossit, nuk kam lidhje fare me pjesën e bossit, se kam nuk jam as biliarder as miliarder, vetëm thjesht punoj, mbaj veten time, marr rrogat mujore siç marrin gjithë. Por dashur pa dashur jam ndodhen për vende të bukura ose luksit ta quajmë, sepse nga puna, nga shaku i punës që kam. Nga benefitet që të bën. Ose se jam pak monster unë që i prezantoj mirë Instagram në gjithë. Mirë, është puna jote, a? Mirë. Po. Se Gjani përmendi të pjesën e lagësh me shampajnë shpatë të tjere. Bot, do thëmë, shumë vide që ju postoni se kam pare dhe Gentën, do më thëmë që bot shpesh virale në përpërtale, për shumë Gentën zirë gjoksin, ose Gjani i lagë me shampajnë, i bënë me tendensë për të kryuar lagë, në po thjeshtë të... Ju vjen organike dhe thjesht jeni pa komplekse dhe postoni. Ajo ka shumë vite, ajo ka... E ka 6 vite, gati. Po, ajo vite. E di sigurisht, por që... Se isha shumë i dobët unë. Po... Oh, do nënë, ka 6 vite dhe ju postua tani. Jo, do li ati memory. Është ajo... Aha, do li memory dhe ju e rikuptuat. Tani, bje që jemi më të famë shumë se sa kemi qënë para 6 vite dhe që për virale. Si shkon jeta jote, Agenta? Shumë mirë. Tani për ndoshta disa e mbajnë mend disa e jo, Agenta ka qenë në Big Brother në edicionin e 5. Do të thonë sa mbajnë mend të gjithë. Do të thonë ka qenë Agenta, vajza e çiftit që unë kam ndjekur me shumë dashuri nga ekrani, ajo vajza thjesht që vinte nga fshati i Korçës, por që i bëri ballë të gjithëve dhe shkoi deri në fund. Deri në finale. Në fakt kemi parë shumë personazhe të Big Brother që nuk njihen sot për ti, edhe pse kanë kaluar shkaq. Ti vazhdon akoma të zhndrosh në qendër të vëmendjes. Si e bën këtë? Është dëshira e njerëzve se kur s'duan. Ose dhe aftësia, varet dhe strategjia, nuk e pasur. Nuk është se vras mendin shumë. Jo, jo shumë mirë, nuk ka asgjë. Nuk ka. Okej, është aftësia jote, besoj që je në vëmendjen e të gjithëve. Ti, pjesë, unë nuk është e vrasë shumë mëndin sot do bëjë këshu, sot do bëjë shumë vazhdoj të njëjtën gjë që ka vazhduar. E shumë e përfolur në rjetës sociale, qëfar ka njerëzit me të? Sërin do të pa mua. Sërin do të pa ty, apo ndoshta ka diçka tjetër që duhet të lexoj disa nga titujt e portaleve. Me fasongin e gjalpi nuk do lidhe shakur me një malok është e para. Qëfar kemi malokët më i vajtë? E kisha për një përsa. Prit të marrë të pasë. Me kuesë dhe më kam këtë një shoqe, qa nuk të bëjmë dhe kam pasë për një person të caktuar. Dhe përgjigja ishte për një person të caktuar, po ata ka qef. Ti zbukurojnë se ti tu i t'i dhe në kështu si i dhe qefi. Si duen, pa. Gjende Gjalpi ka apet në momentet e si kleqme. Një bost e lagë me shavaj që djetë që Gjani, okej? Ok, Gjenta Gjalpi fletë prekur për fotot erotike. Çfarë janë këto foto erotike? Erotike nuk, jo, unë nuk prek asë ata i marrin dhe i vejnë vetë titullin erotike dhe shkrujnë shumë budalliqe, abuzojnë shumë. Normalisht që do prekje me se njërës, e prandaj kam hequr nga Instagrami këto që mund të jenë kështu me tendencë, nuk i postoj më. Gjani duke sigur e ka marrëdhënien mirë me portalet. Normale. I mban mirë me të gjithë Gjani. Ose unë i flasë shumë kesh. Po pse i fletë kesh? Pse shpikin shumë, abuzojnë. Po pse janë njerëzit kesh të shpikin? Po mërzisin gjenda, sepse do më thëmë, unë... Shumë. Unë jam minë në shubis, por edhe më brëmë për njerëzit me të kërkimeve në Google Search. Në Google, do më thëmë, dhe ti të ishim pa fund, të do më thëmë, dhe një ndër gjëra që përmendën më shumë është gjokësit. Çfarë ka me gjokësin tënd për talet? Po. Është i lezetshëm. Po, janë aq të cekët sa nuk arrin të kalojnë një çik më shumë. Bëhet lajm pse mbulova gjoksin, pse vesha golf, pse vura shumë. Edhe pse mbulohesh bëhet lajm. Ai është perfekta, vetë mami është perfekta. Çfarë sa i rëndësishëm është për ty gjoksi, domethënë. Është një pjesë e trupit. Po që e ke pak më normal se femrat e tjera e ke, domethënë ke. Jo, normal, më të bukur do të thoja. Tani po pra e ka mbi masat. Jo, sa kanë edhe më vogël edhe më shesha çik më. Më extravagante, po kam hequr dom vi shumë turp të fishem. Edhe pse jeta e natës në fakt vajzat në përgjithësi shkojnë të zhveshura, siç kemi parë realiste, nuk të thotë tjetër. Vajzat e tjera janë shumë më ekstrem. Në të zhveshura, po ato si janë Gjenta. Gjenta më shfar me tjetër, sepse njërës të të ndjekin në Instagram, ke shumë followers, të shojnë e jetë natës, me qëfar me Gjenta konkretisht? Në Instagram nëzirë ato që duat nëzirë, se nuk duat të fusë shumë
gjërat e mia personale, unë merrem me diçka tjetër që s'ka lidhje fare me jetën publike. Që është? Biznes. Jo. Drog. Po. Kjo e punon në shenë sa qalpi që gjë legët nga droga. Ja, sa po e bëra. Nuk e shudit ati shos. Shkri Gjani. O, Gjani më duke pak me keshë nga kërë pjesë. Unë e shetë. Keshë në motrë. Sa e mirë që është kjo vajzë, unë e dua shumë. Është shumë e qiltër. Është shumë e qiltër, është seksi e bukur. Po derisa ai seksi e bukur, si që flet edhe Roni, është në një lidhje Genta. Po. Është? Sa vjeç është ai? Po e ke shpinë? Sa? Këto lartjush e ka shpinë. Do të thënë në pallatin e Radio 3 Evel duhet ta zbulojë. Okay, një tjetër lajm. Një tjetër lajm. Zbulohet ku e ka shpinë dashuri i Gentës. Si të ftuam dhe meqenëse kemi komshin të ftonim zot. Po na dëgjon ai tani, po na dëgjon? Po vesh ka. Jo, realisht për sqaruar një herë me portalet është apo jo Genta në një lidhje. Po çfarë intereson ai duhet gjoksi? Po pra. Ne lajm. Pikërisht ai duhet gjoksi, duam të dinë se ky gjoksi është i lirë. Po i bëj lazer për tatuazhin, ka çik pun për momentin. Për tej shakave. Për tej shakave, kalon pa nga Gjane. Po. Ta bëhet me jetën tënde Gjane. Gjane, ti sigurisht të kam parë, do të deklarosh deri më sot një lidhje reale. Pse budalla më deklaron? Do të bëjnë shpesh të lidhur, të bëjnë të lidhur me Fiorin, të bëjnë të lidhur me Gentën, të bëjnë të lidhur me, ku diun? Sa mua jo. E kam bërë, në portalin e zonë brenda e kam bërë. Jo, me Gentën realisht më kam bërë para kur Genta ka dalë nga Bigu dhe më ka nxjerrë dashur nga Amerika që do marr Gentën me vetë. Budalliqet. Tani me Gentën të kam bërë lidhur me Fiorentinën, po ashtu. Atëre ideja është qeroj pak njerëzit. Është dhënë ideja që edhe un kam ato lidhjet e mia, që janë lidhjet e mia. Lidhjet e mia, më zënë janë të shumta. Apo ideja është nuk kam lidhje stabil, thjesht varet nga koha, varet nga. Jo, ideja është më të shpjegoj këtë pjesën që qoftë me Gentën, qoftë me Fiorin, qoftë me persona të tjerë që janë personazhe që un kam në shoqëri, normal na kanë bërë disa të lidhur sepse ka qenë afrimitet që i afrimitet që kemi pasur në mirë tjetin edhe për shkak konfidencës që kemi pasur në dojemi parë më afër se një shoqëri normale. Po që s'kemi lidhje fare me ashtu. Lidhje që kam unë nuk kanë lidhje fare me artin dhe me skenën dhe na. Të kemi parë që udhëton shumë dhe për më tepër gjithmonë me goca. Jo, s'ka me goca. Ke shoqëri? Shumë. Ndërkohë që Genta nxjerr ideja është të shpjegoj pjesën e kësaj. Unë kur jam në udhëtime jam gjithmonë në koncerte. Nuk është se jam gjithmonë kur ikë në udhëtime jam sepse jam për qef. Rastet rralla janë ato që kur mund të jem për qef. Kështu që dashur pa dashur më ndjekim dhe aty dhe çuna dhe gjosa në koncert. Ndërkohë që Genta nxjerr celularin dhe se çfarë bën aty nga live, a video, a snap. Snap. Ne shkëputim përpara reklama sepse Gjani dhe Genta kanë akoma për të folur dhe ne kemi përgatitur disa quizze për to. Kështu që shkëputim përpara reklama. Deri kemi sërish në Pop Sugar, ndërkohë Visiani më njofton që është në studiot e Radio Travel, pas pak do t'ja zëjmë ne. Publicitet. Shpirt, jam unë. Largohu prej me e shtrike keqe. Po të thash, jam unë, jam veshur për Halloween dhe kam bërë një super horror make-up. Mos u tremb. Jo, e dija se kush ishe që në fillim. Do me thanë shtrike shëmtuar, a shpirt? Halloween është këtu dhe ke çdo arsye të friktohesh. Ose jo, shndërro falas nga make-up artist që do të gjesh në Teg, në vampir, skelet ose shtrig. Hum në labirint dhe përjeto të merë në shtëpinë e makseve. Sa frikshëm dhe sa Teg, be happy. E dashur, e kam menduar. Ti je personi i duhur për mua. Më thuaj po. Ua, po. Atëherë bëu gati. Në 2020-ën kemi dasëm. 2020-ën? E po, kemi nevojë të kursejmë ca para? A keni dëgjuar për Superkredin në BKT? Më fal, si the? Superkredi nga BKT, kredi pa kolateral. A japin 20 paga? Mund të merrni edhe më shumë, deri në 2 milion lekë dhe nuk ju duhet të prisni deri në vitin 2020. Mund të shkoni që tani. Po, por afati është deri në 7 vjet. Mirë, por ju mund të merrni kreditin tuaj që mund të përdoret për çdo qëllim me normë interesi duke filluar nga 3.8% në lekë. Gjithashtu, kredia juaj do të miratohet brenda 24 orësh.
Le të shkojmë atëherë në BKT. Super shpejt, super thjesht, super kredi. Nga BKT. Nuk di ç'të zgjedh. Produkt me ofertë apo pa ofertë dhe me dhuratë. Përse të zgjedhësh kur në GoTek mund t'i marrësh të dyja? Po po, sepse vetëm ne ofrojmë edhe ofertë edhe dhuratë. Lavatriçe Hotpoint Ariston, 10 kg larje, 7 kg tharje, 1600 euro për minutë, 5 vjet garanci, 69990 lek dhe dhuratë hekur ETA. Televizor Hyundai, 48 polsh, 24990 lek, së bashku me një mbajtës dhuratë. Wow, kur dhe ku janë këto oferta? Deri në 11 nëntor, vetëm në GoTek. Më e mira është këtu. Pop Sugar. Ja ku në këtemi sërish në studio me Gento dhe Gjani Gjemikën. Po knaqemi shumë sot, pak të në këtë shpresoj edhe për dy të ftuarit. Po pa tjetër. Se të mos me selfie. Këto tanim, rubrika e fundit që kemi përgatitur për ju është Thori për Thori Tabasco. Sepse programi ka një Pop Sugar, po vetëm se shqeqer nuk ka këto. Këshu që këtë një mbrëm në 12 natës ka përgatitur kuisin Tabasco për Genton. Genta jam përpjeku për ty në 12 natës, së më vlerë sot luta. Njërë, Genta i gatim. Nëse jeta jo të do këthejnë një film, do shikë jam me prindrit apo jo? Normal që ja. Sigurisht që patë. Dhe ishte të lidovel të turke. Përgjishja. Jetë shturur apo jetë i qetë? Shumë i qetë. Dashuri apo drogë? Dashuri. Party apo pijamet grota dhe Netflix? Normal që pijame, filma. Zë ditë e javës. Okej. Do të regosh moshën apo numërin e të dashurve? Ty, asë... Okej. Nice 27 vjeqe. O, në me të dashurve dhe nësot? Kjo që kam është i dyti. I dyti? Si shdo femër që do të kjo është i dyti një të ndime. Ose i pari. I dyti. Ta lëkë shumë dhe më pari. Dëshiron të provosh Big Brother VIP? Asnjëherë. Asnjëherë. Shoqëri e keqe apo e vetmuar? Shoqëri e mirë edhe e lumtur, s'kam të keqe, ja. Jo, në qëse do zhidhje vetëm këta. Do me thënë, shoqëri e keqe. Shoqëri e keqe. Dhe drejtimin të Gjanit. I dashur me lek apo skarënci? Me lek mojt një përgjit shoqëri. Genta do zhidhje barat apo dashurin? Po të zhidhja barat, tani do vija me rinjën tim këtu. Nda, për kua e këtu studio? Do me thënë e ke patur mundësin edhe. Pa kush të ka patur? Vazhdojmë. Genta bruna apo bjonda? Çokoladë. Çokoladë. Photoshop apo pa filter? Photoshop. Varet. Më duhet përgjigje. Sonde i duhet Photoshop. Photoshop. Rreth shoqëror gocash apo çunash? Mix. Gocash. Okej. Dhurata simbolike për Gentën apo materiale? Materiale. Normal që materiale. Dhe së fundmi, sugar apo Tabasco? Tabasco. Është pikante. Po, pikante. Shoqëra apo gjë pikante? Pikante. Bravo. Tani një pyetje fundi kisha për Xhanin, sepse duke qenë se është shumë i në Instagram, dhe mbyllim pastaj. Nëse do të ishe ti themelues ose pronari i Instagramit, kë faqe do doje të mbyllje në Insta? Dionis Biber. Ka pa që ka këtë, Gjenti është vetë? Se? Falosh. Falosh? Falosh? Se vë shaka se shëndeset Dionis. Se ka shoku me kaminat. A, Gjenta ka i natë, Gjani ka shoku. Po shënë si ka shënë të mesme. Të dojë, do në dojë mbyllje, për fundi mesh. Jeta shqim dojë mbyllje. Mirë, unë shpresoj shumë tjeni knaqë, dhe falemdiri që u zhjua sot prishe gjumin e të shtunës për Pop Sugar. Portale do merren pas pak jo normalisht. Ne ju presim të jo sërish. Ju më presim, jeni shumë të këndshëm edhe gjithmonë qëndrojnë bash sa shkon në shumë se shoqëri. Gjani dhe Mika dhe Genta ishin sot me ne dhe do të shkputim për një hapësirë të shkurtër muzikore. Muzikore dhe zyrtare. Dhe pas pak me Bisianin, Çoksenja dhe gjithë edhe normalisht edhe gjithë ftuarët me si presin.